Është hapur në Prishtinë ekspozita Persekutimi komunist i artuesve të alfabetit të shqip dhe familjarëve, i organizuar nga Instituti i Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit në Tiranë në bashkëpunim me Institutin Albanologjik Prishtinë. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Petrit Malaj, theksoi nevojën për krijimin e një kujtese kolektive për figura të spikatura të historisë kombëtare, të cilët nuk ishin të përshtatshëm për ish regjimin komunist. Ajo është një thirrje ndaj kujtesës son kolektive për këto figurat spikatura të historisë son kombëtare dhe familjarëve të tyre. Atyre ju mohua atë dhe dashuria, kontributi intelektual, orientimi perëndimor dhe patriotizmi i pashembull për të bashkuar shqiptarët në një alfabet të vetëm si pjesë e identitetit të tyre kombëtar, vetëm për faktin se politikisht nuk ishin të përshtatshëm për regjimin komunist. Ndërsa ushtruesit e tyre së drejtorit të Institutit Albanologjik Naim Berisha tha se hapja e kësaj ekspozite shënon një akt të rëndësishëm reflektimi mbi sakrificën e atyre që vendosën themelet e gjuhës së shqipe, raporton Kosova Press. Ky moment shënon një akt të rëndësishëm reflektimi mbi sakrificën e atyre që vunë themelet e gjuhës së shkruar shqipe. Nëpërmjet kësaj ekspozite, ne sjellim në vëmendje një pjesë të rëndësishme të historisë sonë, një trashëgimi të çmuar që na kujton vlerat e lirisë dhe identitetit kombëtar. Historia e alfabetit shqip është e lidhur ngushtë me përpjekjet për ruajtjen e identitetit kombëtar dhe zhvillimin e arsimit shqip. Hartuesit e tij, përballë presioneve dhe ndëshkimeve të rënda, nuk u tërhoqën nga ideali i një kombi të arsimuar dhe të lirë. Krahas kësaj, Instituti Albanologjik në Prishtinë dhe Instituti i Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit në Tiranë nënshkruan edhe një memorandum bashkëpunimi.